Beatrix Ramos ai duke cefilo i vitin bar me plot energji pozitive. Ajo shfaqet e lumtur në krahët e vëllait e saj Albanit. Trixa duket se po e shijon çdo moment me familjen e saj. Për Trixën, Albania është përkraja më e madhe në çdo rrugtim të saj. Raporti i tyre si vëllai e motër është për t'u adhuruar. Endrit Thaçi është biri i vetëm i një prej figurave më të rëndësishme të politikës në vend për 20 vite, ish presidentit Hashim Thaçi. Ndërkohë që ky i fundit nuk është aktualisht i përfshirë në skenën politike në Kosovë, i biri shpesh ka lëshuar postime mbështetëse për të atin. Endrit Thaçi ende nuk ka shfaqur interesim konkret për inkuadrim në politikë, madje është krejti rezervuar sa i përket paraqitjeve publike. Një gjë që dihet prej kohësh është se djali i ish presidentit është një nga beqarët më të lakmuar në vendin tonë. Si që dhe pritej një pjesë e kohës së spektaklit të fundit të Big Brother VIP Kosova i është kushtuar lidhjes dhe debateve në mes të Vivien dhe Getinjos. Madje rreth tyre ka komentuar edhe ish konkurentja e shtëpisë vëllait të madh, Shota Bajraliu, e cila nga studio e Natës Prime, ka thënë se do të konsultohet me një hoxh me qëllim të shpëtimit të lidhjes mes Vivien dhe Getinjos. E qejtë hoxha dhe i u shkruaj që të mos ndahen, ka thënë Shota postierash.